Alo, mirë më njës. Mirë më njës, si ka do të ishë? Mirë, si ka luat ju. Roja një më të mbasi, si dhe muaj. Faleminderit që nuk haron asë njërë. Të na urosh të gjdo filli muaj të ishë telefonata e parë. Unë atë telefonata një parë, gjdo muaj. Po, dhe ne gjithë më nga ka e që shumë parë. Për të muaj dhe të munë, asë nuk urom, gjdo muaj. Po, jeni i vetëmi. Po, jam, jam. Lidhur me temën e ditës, çfarë mund të më thoni? Po, zot, vetë, po, unë nuk besoj, jo. Sa do i besoni ju sot premtimeve elektorale? Në çfarë do besoni? Si çdo ditë gjen ata? A është çdo ditë 1 prill? Apo është vetëm sot 1 prilli? Po, po, ne, është një ditë të politikanë çdo ditë. Në kuptam. Mirë, të falenderoj shumë që telefonove. Një ditë të mbarë. Atëherë, ishim në telefonatën e parë, ne prisim ditë të tjera telefonatat, si që thamë, numrin e keni të poshënuar në ekran. Mund të bëheni pjesë në tyri të mëngjesit, duke telefonuar në atë numër, ose duke dërguar edhe mesazh, qoftë në numrin tonë telefon, por edhe në Viber dhe në WhatsApp. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mëngjes, si jeni? Gëzuar një prillin, një muaj të mbarë. Gëzuar. Atë, në lidhje me temën do thosha, sot është tamam dita e të vërtetave. Pra, nuk mund ta quajmë dita e gënjeshtrave. Do me të nëjo përkëseshet, ndryshe dita e gënjeshtrave, është për politikanët, sot është dita e të vërtetave. Po. Mendoj unë. Po, qëfar ditë e të vitit nuk ka qënë gënjeshtër për neve? Po jo, me qënë se jemi dhe në këtë fushatën elektorale, kemi të gjuar shumë premtime, deri më tani është turp të themi që po të gjojmë premtime akoma për ujnë, që jemi në vitin 2021, për ujnë e pishëm. Po, pa pishëm. Po, tile më njanë këto, pra premtime po të gjojmë pa fundë. Shpesh e këmi pjotu që sa i besoni, disa të thonë që po besojnë majtas, disa djathas, disa po shkojnë drejt LSI-s pa kërënci ka, por në këtë ditë sotme, a është gjithmon një prill, kjo fushata elektorale, është gjithmon data një prill? Gjithmon një prill, është unë e kam të dherë të tjera kur kam folur, është gjithmon një prill, se ne jemi dëshmimtarë që të farë është tënë dhe të farë është bërë. Po, dheri tani. Se në qofë se do ishte bërë, si që në tas pak më parë, është shumë torpë në 2021 mosketuj. Mosketuj të pishë. Është shumë gjyna. Në të farë shtetit botës nuk ka ujë, përvec se në Shqipëri. Êshtë vetëm në Shqipëria. Në qoftë se do ndërpritet ujë për gjysë more, duhet të meren masat të mëzaja në zdo shtetit dhe kujtë unë qarë bëhet, në të duke ne nuk ka ujë. Se po të vesh ne jemi të favorizuar nga zotin ndoshta, edhe nga puna që është bërë, nga qeveri e parë, mëse diskutojnë dhe nga kjo qeveri nuk bërë, që nga ka ardhë ujë 24 orë dhe jemi i vetë një vend në Shqipëri që jemi të privilegjuar në këtë fushë. Dhe në fakt në nga ka ardhë dhe një mesaj, ku thonë që qëfar premtime mund të jenë këto që premtojnë kur janë aktualisht në pushtet dhe sërisht kërkojnë besimin e popullit për të qënë sërisht në pushtet e premtojnë gjëra që nuk i kam bërë këto 4 apo 8 vitet e fundit, thot, dhe tani kërkojnë që ti bëjnë. Atere, nuk e di, është një tregim, ndoshta është pak komik, po është realiteti që ne jetoj, që kishin zërë radhe do hynin këtë deputetit, qëfar do ti dhe qëfar do ti, njëri i kishtë rëmë floku dhe tha që unë dua floku dhe të më kareni, tha. Tjetëri unë dua një shpito dhe sekretarit, mba ishtë nimi, tha. E mba dhe sekretarit ishtë nimi. Gjitha kur a i fundit, tha, unë dua floku dhe të më kareni leshi, po më të kime rëzë dhe të gjitha të do marin, edhe puna jonë. Të gjitha të do marin, pa diskutim premtimet. Nuk e di, nuk e di. Unë për vetën time jam e të jyë, e kam sen këtë, do me thënë, të gjithë politikanët, të tërimisht ata që kërkojnë votën, duhet të gënjenë shumë që të thonë, që të fitojnë, por duhet të bëjnë se do pak. Me gjitha të, shumë ere kemi thënë dhe më duket si bajate, ne nuk shofim në një të bërë, të 8 vjetë, edhe e mendoj një shumë turpë që arinë të kërkojnë të populli votë më, se ne nuk i kemi bërë për 8 vjetë, më do t'i bëjmë tashti. Nuk arita kuptoj të gjithë, me gjitha të dovej ajo, si të ka i deputeti që të gjitha të do marinë.
Patjetër. Unë falenderoj shumë që ishe këtë emisioni. Faleminderit dhe mbar paçi juve, gjithë këtë muaj, një muaj edhe në vazhdim. Shëndet. Alo, mirëmëngjes. Dhe telefonata tjetër është këputur, mirëpresim sërish në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Sara. Mirëmëngjes. Gëzuar një zile. Në gëzuar edhe ju. Politikanët, demokratët e socialistët një lojë janë dhe mërë, nuk japin së për e të shënë. Pa tjetër, por sot është një prill, tashmëne kemi parë shpeshere, thamë dhe pak më parë në telefonatë që kaloi, kemi parë në televizion, jo vetëm tek ne, tek televizion sot shtatë, për në çdo medi të ndryshme premtime nga të gjitha partitë. A është do ditë një prill për ne që të gjojmë këto premtime, që flasin akoma për ujin në vitin 2021 për ujin e pishëm? Për ditë, janë, për ditë, për ditë, për ditë. Ju sa i besoni? Asnjë politikan, qoftë edhe demokratët, sa do na thonin një ditë, qoftë edhe socialistët, ata nuk japin një punë për shqiptarët, kudo që vjen. Po. Janë gjithë shqiptarë pa punë, që shumë. Të gjithë po i keni ashtetit. Të gjithë të rinë po i keni ashtetit për të punuar. Po. Dhe pas taj kërkojnë të rinë këtu në Shqipëri. Ja, zëllë dhe socialistë, po demokratës pa dënasullë. A që në data në detyri, sa në dënasullë. Po, duhet në fakt, duhet një frymë e re politike. A ju duhet tjetë një frymë e re politike, duhet tjetë edhe investetë nga popullë. Po, duhet. Ja, për edhe një dorë popullë. Pa tjetër duhet, por edhe popullë jam ma, se popullë gjatë gjithë kohë sa ankohet, dhe pas taj shkonë e shpërdoron votën e vetë, e shetë votën e vetë, dhe pas taj ankohet sërisht. Me këtë nuk jemi d'akord. Dhe gjë motër, këtu në Shqipëri, vota të jose sitëm, këtu blinë më zdo partit. Se vërtet, po dhe populli të jetë pak një kujdesshëm, nuk dhe ta shes votën. Po, dhe populli në mamë të do t'jesë një. Vota e çdo njëri të vlenë, pra ndaj dhe të kënë kujdesë ku do e japin. Pasaj, vim pasojat për ato 4 apo 8 vjetë më vonë. Në mamë. Dhe pasojat ne i silin vetë, nuk i silin ata. Shkën në spital të një frikë, shkën në këtën punë të një frikë. Po. Nga zdo partijë që zhëna në bëstetin e dhe si dhe posë, në zdo partijë alë posë të dhe në dhe një prilë i përdisës. Po, shumë vërtet. Shumë vërtet. Falenderoj, një ditë mbarë. Hajde. Tërë ishim të në një tjetër telefonatë, si që thamë në pristim dhe të tjera telefonata. Numëri me 720, Sara mirë mëngjes, përshëndes motrën time Elenën me këngën e Gjensila Myrtër Zaj Panorama. Dhe ne ju përshëndesim. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Dhe telefonata është shkëputur, sërish të mirëpresim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë. Halo. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në lidhje me premtimet, po. Unë vërejtë e time nuk jam dakord, sidomos me Partinë Demokratike. Po, më thuajnë, pse? Pse, se për njëne kemi provuar. Po, dhe të vetëm... E kemi pronuar shumë vite me të... Mashtrime. Mashtrime, jështë e pësaja pa bënë së përshetit e qarë. Po, pësaja që të vejmë një tjetër. Dhe me thënë, ju nuk është se jeni dhe pro pësas, pas pro pëdas, edhe ju me ndoni që duhet një frymë e re politike. Frymë e re, dakord politike, po nuk ka, ja ti shikojë se qarë si dalin sondajët, dalin shumë pak fitim, pra pësaja delë në kryet. Ajo varet pasaj se qëfar du të vendosë populli deri në minutën e fundit, deri në atë moment. E marrë vesh, po duke djeli që në mëgjesi i thonë asaj fjallës. Unë vërët e time do votoj pësënë, se nuk kam besim në të tirat. Ne kuptoj, ne kuptoj. Po, në regull, ajo është, gjdo që është në dorën tonë, e kuptoj, ne do votojmë atë që duam, atë partikulin të jemi më rehat dhe shikojmë qytetin tonë më të mirë.
më të mirë. Po dakord, jam edhe ky zotëria në bashki ka punuar. Ka thënë se un jam ajo që kam bërë 3 orë mesazhi për këtë punë këtu në pallati që nuk na i shtrojnë këto pllakat, po megjithatë partimi e mirë ngelet. Mirë, falenderoj shumë. Falenderit, mirupafshim, punë të mbar. Ishim dhe në një tjetër telefonat, mirë presim, mund kemi kohë që të presim edhe një telefonat. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. U ime për emisionin. Faleminderit. Gëzuar dhe festën e një prillit. Gëzuar, gëzuar të gjithë ata që po dëgjojnë edhe premtimet e shumta ditën e sotme. Po, po, ato premtimet e shumta, sidomos te Edi Ramës një herë. Ato janë një me një, janë fiks për ditën e sotme. Fiks. Edhe ajo zonja para polse që do votoj për sen. Ajo le ta votoj se, thot, e kemi parë për denë, thot. Qa tha jo këto 8 vjetës që njëri po e kime zvarritje? Kuptoj, por gjithse cili ka opinionin e vetë, për këtë pjesë në nuk i ndurim do të se është PD, apo është PS, apo është Lisi. E kemi parë me PD, po që apo shemoj të nëndër të votja? E kështu, do me të të tërë gënjen, të tërë për vete mundohen, po PD jashe keqja me e vogël. Në kuptoj. Jo me e vogël, po shumë me e vogël, nga jo shumë shumë e madhe kështë PD-ja. Në kuptoj, por gjithse si... Gjithse cili atërë ka besimin e vetë në parti, dhe ne nuk mund të ndikojnë. Përse ja kam gjithur të tërë ignorant, të tërë pa shkollë t'i ka vënë për punë, apo se dyndi administratën e ka berë punë, edhe për të një muajnë e fundit, 1 miliard e euro ka shpezuar, i ka vëzha putër popullin në bërqë, e t'i rama duke berë për të petë. Në kuptaj. Por që prapë ne shohim që sërisht ka njerëz që besojnë në Partinë Socialiste. Nuk sërisht. Besoj, po kanë frikë edhe se e din se mos fitoj edhe kanë frikë. Po për në fund të fundit dhe socialistët vetë nuk do t'ja japin për tësë. Po, në kuptoj. Ti shiko bashkinë, bashkia ka mbledhur të ignorantët, të qëtë përfemë që e ka mbledhur, e i hapi rrugët për të vjedhur orët e fundit. Përse i që të vjë rrugë të ashti a i? Vëjtë për të vjedhur. Këtë nuk e dim, këtë nuk e dim. Po duket ajo, nuk e dim po duket. Një pasiv që duket ka, shati që duket zoka la unë. Ka tjetë. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit. Të më njështë. Shëndit, gjithë të mira, galosh një ditë të bukur, po të gjënjështë i shumë zot. Shëndit. Mirë pashë. Alo, mirë më njështë. Në më gjithë. Në më gjithë, si jeni? Në më gjithë. Mirë, falem derit. Televizion së shtatë. Po. Përsa i përket asaj temë së një prillit, a i pesëm i përtyve elektorale. Po. Në fakt ne jemi ngu, por jemi 30 vjetë për përmëtive. Po, në nga telefononi? Unë një flasë nga fshatë e mështeqë. Dhe para pas ditësh kishit administratorin e një fiston që edhe i folje aty për unë më tepër të flasë për rrugën që sa kemi mjetet në përstejq është e mira që si që prejmë tovi a aty të vinë një hajut të një verifikin se shka punë e rëberë pa tjetër, ne kemi thënë që do të vimë së shpejti. Pra ju kemi lënë dhe ne atë kohën e tyre që mos duket si kur i morëm në emision dhe tani pas një javë apo pas dy javë shkojmë direkt dhe tonë që nuk bëjnë gjërat me buton. Të ju lejmë një afat periude kohore, një muaj dhe më pas dhe shkojmë për të verifikuar për gjitha premtimet që ata kanë dhenë. Ta korsojme dhe me hivë, për faktin se janë në kohë fërshatë dhe së mund të bëna dhe me liqë në faktin. Në kuptoj, por ata kështu i kanë dhenë premtimet. Kështu kanë thënë që... E, fajnë nuk e si juaj, dhe prejnë të një një ngopërë, që ne do vazhdojmë të atë në atë situatë. Kuptoj. Ba që ju i kini pare dhe disa foto, ba. Kuptoj, pa ti dhe që kemi parë të gjithë. Kuptoj. Shpresoj që një ditë të regulohet, pavarësish këmbulljeve të shumë ta që ju keni pasur. Falenderit edhe juve. Një ditë të mbarë.